Në arkun kohor të 6 muajve, Durrësi u përball me dy momente kritike, tërmetin e fundë nëntorit dhe pandeminë e COVID-19. Në një intervistë të zgjeruar për Adrianet, kryetari i Partisë Agrare Ambientaliste, Agron Duka, ndërton një panoram të plot të situatës duke cilësuar si të tej zgjatur periudhën e rekuperimit të dëmeve të lëna pas nga goditja e forcës sismike 26 nëntorit 2019. Durrësi u përball me dy momente kritike, së pari tërmetin e 26 nëntorit dhe së dyti atë që pastaj u përballi gjithë bota dhe që njihet pandemia e COVID-19. Si e shikoni ju situatën aktuale dhe nga ana tjetër, a ka mundësi ndryshimi për më tutje? Natyrisht janë të dyja faktorë që ndikojnë negativisht në jetën e qytetit. Kjo e para në zonën tonë, Durrësin, sepse ra pikrisht në të zonë, akoma i vuajnë pasojat, sepse s'është rikuperuar, me gjithë se duket që ka një farë impenjimi të qeverisës qëndore dhe vendore, u morën edhe goxha lek nga donatorët ndryshëm, nga të cilët nështë shumica janë kredi, po ishin domosdoshme. Por gjithsesi vret një farë ngallësie, njerëzit janë akoma me probleme, banimi me probleme të riparimeve të këtyre banesëve dëmtuara. Kështu duket që, më thënë, ajo periudha e rikuperimit po zgjat shumë. Po se për këtë Covidit, kjo është një fenomen botëror, sepse s'është vetëm fenomen shqiptar, aq më pak i Durrësit. Por gjithsesi Durrësi e vënë më shumë sepse duhet të jetë një vend turistik. Edhe në këtë sezon ne si shihet, po më thënë shumë pak po e shfrytëzojmë këtë që në ka dhe natyra, pra bregdetin. Kjo jo për faj të njerëzve apo të mënyrës administrimit, po për faj të situatës, sepse shumë turistë cilët frekuentonin Durrësin nuk vinë tashmë. Dihet që shumë njerëz, si, dhe më thënë, klientë të këti lloj bregdeti kanë qenë nga vendet e lindjes, cilët pothuajse nuk vinë fare. Vinë një pjesë të shqiptarëve të Kosovës, po edhe ata në sasi të kufizuar, edhe, si më thënë, edhe ajo paniku që është përhapur për Covidin, qoftë edhe brenda vendit, ka dhënë pasojat e veta. Fut këtu, nështë edhe një mënyrë ngacie të menaxhimit, qoftë nga pushtetet vendore, qoftë edhe nga i qendror, sidomos në drejtim të mjedisit, sepse, si që keni parë ju, shumë ambjente të zonave turistike të Durrësit, kanë pas probleme me plera të hedhura, në mënyrë pak kontroluar, bile pra pak kosh, ne kemi pas një problem shumë të madhë sepse duke qenë që hoqen ato në atë vëndë i grumëdhimit plerave edhe filluan të akumulohen plerat në mënyrë të pak kontroluar. Kjo ishte një met e njerëzve që merren me atë punë sepse duhet kishin planifikuar përpara se të hiqnin plerat atje ku do shkonin. Dhe siç e dini bile i hodhen në vëndet në ndryshme të zonës Durrësit, të bashkisë Durrës dhe pati reagime bile nga popullata. Kështu që gjitha kjo në situatë në pikun e turizmit solli efekte negative. Pra, nëse të bëjmë lidhje me një fjali, do të thoja që ka dy faktorë, një faktor i cili është një faktor objektiv që nuk varet nga njerëzit. Pra, Covidi nuk mund të fajsojmë personalisht njëri të paktën në Shqipëri, pavarësisht teoritë konspirative që thuhen, po nuk flitet për shqiptarë. Dhe nga ana tjetër edhe mënyra e menaxhimit të qeverisjes qoftë qendrore apo vendore. Ju veçuat sektorin e turizmit. Po sektori bujqësor është edhe ajo që keni ju primare në ato që pastaj. Po thua se të njëjtën gjë do thoja edhe për bujqësinë. Për shkak se u pezullu lëvizja e njerëzve edhe atyre që domethënë punonin në bujqësi, pati në disa raste grumëllim të mallrave edhe nuk kishte tregshitje. Në këto raste ose u ul çmimi minimum, bile pati edhe raste që u hodhën, siç është rasti i Lulështrydhe për shembull, apo i Trangullit. Po jo në këtë zonë, në zonën e tjera të Shqipërisë, por kjo periudhë kaloi shpejt, se pastaj u lejuan që fermerët të mund të lëvizin më lirshëm për shkak të natyrës punës që nuk rrezikohet nga Covidi. Megjithatë, njerëzit konsumojnë mallra ushqimore, kështu që e rimori veten në një farë mënyre, por gjithsesi konsumi
në totalin e saj rast, sepse qëndrojmë në konsumin familjar, ndërsa rreth 2-3 muaj që u mbyll fare zero, natyrisht konsumi i restoranteve, hotelerive e tjerë, ra, edhe tashmë kemi në pikun e turizmit, siç tham, kemi një konsum rreth 20%. Pra, natyrisht pas pat konsum çmimet bien. Kështu që edhe këtu do thoja ka e njëjti fenomen, do të thonë ka faktor subjektiv edhe faktor objektiv, objektivi është rani e Covidit. Por, po ta krahasojmë me degët tjera të ekonomisë, duke qenë që gjithsesi në çdo lloj situate njerëzit do konsumojnë prodhime ushqimore, bujqësia nuk e ka ndjerë aq shumë sa degët tjera të ekonomisë, siç janë për shembull turizmi, siç u thash, shërbimet, hotelet, këto, domethënë marketet që shesin produkte ushqimore etj, gjitha këta e kanë ndjerë më shumë se sa bujqësia. Në një farë mënyrë e kaloi situatën sepse produktet shqiptare faktikisht konsumohen për shkak të hershmërisë prodhimit të tyre edhe në vendet e rajonit, edhe u rifillua eksporti, dhe ka një farë mbijetese. Por si themi, ne nuk do të flasim për vetëm për bujqësinë, do të flasim edhe për blegtorinë, do të flasim edhe për peshkimin, i cili edhe i pati problematikat e veta. Me fjalë, në të dy këto sektorët që ju pyetët, që janë sektorët ndoshta më delikat, ose si mund themi ata që ne krenohemi që kemi, domethënë këto faktikisht i japim prodhim përgjithshëm rrugë rreth 20% njëra dhe tjetra, që këto janë dy sektorët kryesorë tonë, nuk janë një periudhë happy, nuk janë një periudhë të lumtur, por janë periudhë që urojmë të kalojmë sa më shpejt të mundur këtë periudhë kritike që kanë. Ndërkaj që ndërsa këtë mund të janë një periudhë happy të lumtur, sepse në kryet bashkisë është përsëri një drejtues i komanduar, i emëruar, jo i zgjedhur. A është e falshme kjo për një qytet? Kjo është budalliku më i madh që mund të ndodhet, domethënë, sidomos si thonë ju në një qytet si Durrës, se kush e ka fajin, qysh e kanë fajin nuk e di, po unë gjithmonë e kam thënë, po habitë me indiferencë me qytetarëve të Durrësit, që pranojnë një situatë tillë, që shkojnë e vinë njerëz pa asnjë lloj backgroundi, qoftë menaxhues, qoftë politik, dhe nuk di kush është, nuk e paraqykoj, po ty zgjedh kaloj dhe tjetër kryetar bashkie nëse e respektoj. Edhe këto s'ndjehen fare. Domethënë unë, domethënë mendoj që qytetarët duhet të jenë të shpërthehen, të jenë alert, të thonë në zotëri, po si ka mundësi një nga qytetet më të rëndësishëm të Shqipërisë ju bëni eksperimente, bëni një palë votime që nuk quhen zgjedhje, për fat politikës po them, s'po hym kësaj se kush e ka këtë. Hiqni atë apo ajo jep dorëheqjen thonë sa sepse ishte shumë dyshim, vjen një tjetër. Hiqni dhe atë edhe vjen një tjetër, do të thotë nuk kemi vend eksperimental. Përkundërzi, jemi themun qyteti ndoshta më i rëndësishëm i Shqipërisë. Kështu që në mënyrë absolute sa më shpejt jetë mundur, sidomos këto që janë në qeverisje, duhet gjithë zgjidhen që Durrësi nëse të ketë njëri i cili të jetë i zgjedhur, i votuar nga banorët e Durrësit, edhe si thuhet të ketë një përgjegjshmëri më të madhe për menaxhimin e këtij qyteti, sepse edhe kjo është një nga defektet kryesore të gjitha problematikave që vijnë Durrës. Ktu nuk ka të bëjë me personin që është, u thash nga një fare kush është. Ka të bëjë me drejtuesin e institucionit. Nuk mund të jetë drejtuesi i institucionit sot në pluralizëm një njeri e mos i kotën verit. Po fund fundit e verit kur të mëron të jetë edhe pushtet. Edhe ishte ndryshe puna, sepse i tillë ishte sistemi, ka qenë sistem monopartiak. U hitë partia, vendi njeria dhe ai transmetonte gjithë pushtetin që kishte partia. Nëse ti zbosha atë punë, që i turnonte ai i cili fund fund jepte mesazhin e Verhoxhës ty të fuçi në burg, po sot kush pyet për këtë? Kështu që ka një gjendje kaotike jashtëzakonisht keqe, e cila duhet në mënyrë sa më shpejt tjetër mundur duhet rregulluar. Nuk ka sepse dursakët paguajnë kostat një politike të mrapsht e cila mund të shtyjë Durrësin në këtë mënyrë sa duan këta. Edhe unë them dhe ngulkëm që Dursak duhet pa tjetër të kenë një reagim për këtë punë, vetëm partitë politike, për qofte dhe njerëzit e thjeshtë. Nuk ka sepse tjenë ka që diferencë, sepse fund fundit kjo ka të bëjë me jetën e tyre të përditshme. Përveç indiferencës së qytetarëve, kush e ka fajin? Jo, nuk thash kryesisht për indiferencë, po edhe indiferencë. Fajin, unë thash e ka politika, natyrisht. Po, po, nuk,
Natyrisht të dy, unë thash politika, nuk thash opozita dhe majoranca. Politika për arsye se konfliktet ekstreme ndërmjet dy palëve bëjnë që opozita për shkaqe cilët ajo argumenton nuk hyjnë në zgjedhjet vendore. Nga ana tjetër, majoranca duke qenë e kacavjerë nga një pushtet monopartiak e cila, domethënë, ishte e lakmueshme për këtë majorancë, pranoi ta merrte atë lloj pushteti ashtu siç thash në një farë mënyrë me një emrim. Pastaj ato që ndodhen mbrapa, ato ishin të shumtuara, e them me plot gojë të shumtuara. Nuk mundet mirë fitoj një njeri e cila mund të jetë një zgjedhje kontroverse, shumë e diskutueshme, por gjithsesi ishin zgjedhje të pranueshme nga ndërkombëtarët. Pastaj i mbush një mendjen ose i krijon një ambient mbytës që atë japi tërheqjen, vendosni një tjetër, super çek i vendos një tjetër, por dorsa këtë çistash nuk janë vend eksperimental. Kështu që në këtë kontekst fare kryesore ka majoranca, po jo e gjitha, e ka Edi Rama. Personalisht Edi Rama është morë me Durrësin me emru e me çemru njerëz sipas shijeve të veta apo të njerëzve të që janë afër tij. A do të përrojë ju kompletar pas shijeve të Durrësit? Nuk mendoj që domethënë nuk e mendoj si diçka pozitive që unë soj sot të garoj për Durrësin, nëse do të ketë garë, apo kupton se nëse po japim dëmë do ketë garë apo jo. Unë i kam, domethënë kam një parti, siç e dini, Partia Agrare Vitaliste, për cilën jam i besuar rreth 4 vjet. Nuk kam pas mundësi asnjëherë të garoj në sikën e kësaj partie, kështu që po pres që të vinë zgjedhjet e radhës dhe të garoj në krye të kësaj Partia Agrare Vitaliste për të parë se sa jemi të pranueshëm në elektoratin shqiptar. Kështu që e shoh si më të rëndësishme që të përfaqësoj Partinë Agrare Vitaliste në zgjedhjet e ardhshme parlamentare se sa si një kryetar i rastit të bashkisë. Ndërkohë, reforma zgjedhore ka marrë të gjithë vëmendjen e mundshme duke u ndalur në dy momente, me listat e hapura dhe me koalicionin para zgjedhore. Disa po përmendën faktin që do të garoni në sigurinë e partisë që drejtoni. Si e gjykoni pjesën e koalicionit para zgjedhore? Duhet të jetë apo jo? Sepse që duhet të jetë, edhe më duket, domethënë si artific e bërë thjesht për leverdit personale të Ramës e Trilindës, se vjen keq kur them socialistëve, po socialistët unë i du, kam punu me ta, po janë thjesht Trilindjes, sepse si pas gjithë sondazhet që dhe bëjnë, i rezulton që nëse bëjnë zgjedhje pa koalicione, ka në i mundësi që mund t'jenë për partije parë dhe kushtetuta të detyrojnë që partija parë të ketë mundësin e krijimit të qeverisë me koalicionet apo me pazarë që me ndonë që mund të bëjë. Ndërsa nëse konkuron kundra opozitës bashkuar me koalicione, nuk ka asnjë shans për të fituar. Kështu që ai krijon çdo lloj artifice, ka pranuar një, jo ka pranuar, po është punuar me krijuar një lloj diversioni me opozitën parlamentare, duke i thënë atyre se kush duhet të jetë ajo që duhet propozojnë për parlamentin, gjoja listat hapura pa koalicione me një prag ku partitë e vogla pothuajse rënohen dhe kjo shkon e gjitha në levërdit të Ramës, jo në levërdit votuesi shqiptar, sepse faktikisht siç e keni pa, edhe ato propozimet që janë bërë për listat të hapura janë domethënë janë mashtrim, nuk janë realisht listat të hapura, por thuhet 1/3 vendosi kryetari, bie fjalë për Durrësin, i bien 5 vet majtës e 5 djalët i vendosi kryetari. Edhe kusurit konkurojnë, pra na bjen ne të vegjël me konkurru, se katër nga Elena. Kështu që nuk pa merr mend se në një tjetër, ja po themi një apo dy nga gjithë lista mund konkurrojnë. Kështu që unë mendoj që edhe ky lloj miksimi që i ka bërë është thjesht për libertetet vetë personale. Pastaj detyron që të heqet e koalicionet. Me idenë që nuk mundet që ne të kemi koalicione, për arsye se në një vënd ku ka me listat, këto listat gjust hapura 30 sa deputet, për shumë do duen shumë mërme për të votu. Për mi, është e thjesht fare, në Partia Agrare Vitaliste duhet të konkuroj në zgjedhje, po thejmë me partinë republikane, me PD unë, apo me një tjetër. Ne mund të vejmë në kryet listës, e mëra tonë nuk lejohet, duhet të formojmë, në të rego se që është kjo, dhe vëthën koalicioni i shpike e re që bën Rama për koalicionet, bën një forcë të re politike, shkrijeni forcë aty e politike dhe ndilni me listë për bashkë. Për këtë se në Rama,
Çka koalicioni është ky? Pra e gjitha kjo është rre. Unë mendoj që nuk do arrit ta bëj, sepse është bën një marrëveshje e pesëqeshorit, e cila është bekuar nga ndërkombëtarët, ku lëshun dy palët për të ulën Turez, ku opozita thonë dhe vazhdimisht ne nuk ulim në Turez me një me vjesë të zgjedhjeve, po ulëm me Damian Gjiknuajin, pra ishte një falë lëshimi. Nga ana tjetër, majoranca nuk toleronte pasepërket komisionet të zgjedhore, i donte apolitik, u bën politike si që deshi opozita, nuk toleronte identifikimin biometrik u bë, po dhe në fund, mbasi kjo u bekua, Ramës i dini llogarit gabim, edhe u mundu ta minoj këtë lloj marrëveshje, por nuk besoj kurrë që do arrij, sidomos me këtë lloj, më thënë, angazhimi që patën ndërkombëtarët në realizimin e kësaj marrëveshje. Jo më kot, por është gjithmonë ai debati që çfarë roli ka opozita reale dhe kush është, dhe çfarë roli ka opozita parlamentare dhe kush është. Roli opozitës reale është shumë i madh se sa i opozitës parlamentare, për arsye se opozita reale ka votet e veta, vjen nga votet e veta dhe ka peshën e vet specifike në politikë. Ndërsa opozita parlamentare ka dalë nga listat shtojës të opozitës që është jashtë parlamentit. Kështu që duke arritë këtë lloj konkordance, marrëveshje ndërmjet opozitës që është jashtë parlamentit me majorancën, arrihet ajo që ne dëshojmë gjithë të domethënë fundin e krizës politike, arriti një ekuilibër politik në Shqipëri, e cila sjell si pasojë dhe ekuilibrin ekonomik. A shkelur në kundërshtrimin tuaj deri tani marrëveshja e pesëqeshorit, a mund të themi që ndërkombëtarët po mbajnë anë, sepse shpeshherë janë fajsuar që mbajnë anë, apo janë tashmë arbitër? Është munduar të shkelet nga Rama me propozimet për ndryshimin kushtetuese. Por duket që ka një farë tërheqje, tash shohim se si do shkojnë. Nuk besoj se ka njerëz kaq krezi në Shqipëri saqë ngulin këmbë tek idetë veta, sepse ndërkombëtarët kanë një rol shumë të rëndësishëm dhe nuk mundet asnjë në Shqipëri, përveç se lindi një Enver Hoxhi i dytë, që ti thotë atyre non me ne frega. Sepse përveç asaj që është shumë e rëndësishme, domethënë për domethënë faktorin gjeopolitik për të cilën ndërkombëtarët kanë rëndësi shumë më shumë se ne. Mos harroni që ka shumë rëndësi edhe integrimi i vendit, nëse ju do vazhdoni me kokën tuaj, ne ju mbyllim portën e integrimit, thonë ata, një ëndër të cilët ne kemi 40 vjet. Po nga ana tjetër janë edhe problemet ekonomike. Ju e dini, besoj, nëse do të dini, po shumë fonde ne i marrim nga BE-ja. Në formë grandes, në formë kredisht të buta, nga qeveria gjermane, po janë në Gurxhalek, për shumë më mbajmë, kam qenë ministër i bujqësis, në bugjetin e ministrisë bujqësis, kishim bugjetin e shtetit që vite nga tardhura tona, po edhe një pjesë bugjetit që quhet bugjeti i jashtëm, që vitin pikërisht nga fondet e BE-s, apo nga banka botërore, po si mund të ignorosh këto fakte, janë fakte shumë të rëndësishme, pra integrimi, ana ekonomike e tjera. Nuk besoj që do të lini njëri Shqipëri që thosh nuk du. Thash ka lini njëri i tillë, ka qenë Enver Hoxha, po ju e dini formulën e asaj kohë që barë do ham, edhe barë hangëm në atë vite, edhe kur nuk ulim kokën për para për badin për alistëve, revizionistëve e tjera. Shqo që faktikisht nuk e kanë këtë formim këta, nuk mund të akuzoj për tillë që të dhe rhamën, shqo që do të ditë, reflektoj, të shvetoj për të mirë në kombit, për dhe të vetët, që të mos bindë desh me atë që u ra dakord në bekimin e ndërkombëtarëve. Partia Agrare Ambientaliste do të ofrojë një program më pranë Partisë Demokratike apo më pranë Partisë Socialiste? Jo, programi që ofrojmë neve është program për çështjet që ne merremne me bujqësi, blegtëri, ambient. Këtë lloj programi kemi ofruar edhe PS-s, edhe PD-s. Kështu që nuk ka programi jonë nuk është program ideologjik, që thosh është marrë për majtës apo djathtës. Kjo si parti është parti e qendrës majtë faktikisht. Ka një historik, jo vetëm në Shqipëri, por edhe në botë që ka qeveris me krah të ndryshëm ideologjik. Për shkak se në ankesë ideologjike në këtë lloj partisë nuk është aq sa është në partitë e djathta apo të majta ekstreme. Kështu që pyetës tuaj që ju programin e keni më afër PD-s apo më afër PS-s, unë do të thosha kështu që Partia Socialiste nuk është se vunë për programe, sepse programin praset dhimë pushtet e pas shumë të mirë, por nuk ka realizu po thuj se asë gjë nga ato që ka thënë. Pra, një ndërto ka qenë për shembull subvencionimi direkt
i bujqësisë. Suvencionim direkt do thotë për çdo prodhim të marr, një femër suvencionohet ose mblektori për çdo kokë bakti suvencionohet. Nuk u bë kështu, po u bë me grande nëpërmjet zyrës së SHPR-s. Pra është një gjë e paplotësuar. Në anë tjetër u tha që brenda një mandati do të mbyllen gjithë skemet e ujisë dhe kulluzave të Shqipërisë, po kanë dy mandate, akoma nuk është bërë. U tha që do ketë investime në bujqësi nëpërmjet kreditimeve për bujqësinë, pra jo me interesa të tilla, por nëpërmjet institucioneve të cilat kanë interesa shumë të ulta, sepse bujqësia është një sektor shumë i vështirë, nuk u realizu. Faktikisht fermentë shqiptar vazhdojnë të marrin kredi nëpër banka që kanë interesat, si njëri që merr shit elektroshpijake për shemb. Jo që nuk shkon. Nga ana tjetër ka probleme me karburantet. U tha që karburantet vësi do jenë pa aksiz, faktikisht në vazhdim të shesim me aksiz. Nuk them unë që mungon interesja, se nuk mund t'i xerrim gjitha, por në këto kondicione, në natyrisht vazhdim themi që kemi programin tonë që janë kundra këtyre që kanë bërë këta. Duke filluar që nga aksisa natës bujqësisë, subvencionimi direkte dhe jo nëpërmjet grandeve me konkurim, duhet gjetë patjetër mënyra e investimit me interesa të ulta nëpërmjet institucioneve të mikrokreditit në bujqësi, skema siguracioneve, sepse bujqësia është mëshirë të fatit, këto vetë kanë thënë. Kjo majoranca aktuale vetë, sa herë ka pas përbytje Shqipërisë, sa herë ka pas probleme, duhet siguru, s'kemi kujtë qëmë, kanë drejtë, po faktikë s'kanë bësi gjë. Kurse ne kemi realizimin e këtyre, do thosh ti afër kujt është kjo, është afër as afër PD-s, as afër PD-s, kjo është afër fshatit, afër atyre që intereson. Pyetja ti që mund të bëni ju është kjo që ku jeni të sigurt ju që këto tjerë të vinë për çfarë do i bëjnë? Nuk jemi të sigurt, ama jemi të sigurt që këto s'po i bëjnë. Mendoj që sido që të jetë, nëse vihet në pushtet me një energji të re, diçka pozitive do ketë. Ne japim garanci që në qofë se ne kemi një numër të deputetësh që të imponohemi që vizë stashme, pa tjetra që do e realizojmë këto minimalisht këto 4-5 pika. Pra, heqin e akcizës naftës, subvencionimit direkte, mënyrën e investimit bujqësi, sigurimit e produkteve bujqësore, këto do e realizojmë pa tjetra. Edhe nëse nuk e ka shumë qef, për dëja, ne do imponohemi e të imponohemi, imponimi nuk bëhet me fjalë, as me grushta këtë politikë, imponimi këtë bëhet me vota. Qofse ne arrijmë, morëm një numër deputetësh që atyre i duhet, ne patjetër do e realizojmë këto që themi. Nëse jo, edhe prandaj nuk ka ngjyrë kjo. S'ka si lloj ngjyre. Çfarë ngjyre ka ujitja e kullimit, s'ka ngjyrë, as majt as djathtë. Ngjyrën e shpresës. Po mirë, gjelbërt. Po, po gjelbërt domethënë edhe në botë nuk është se kanë pas ndaj domethënë ndaj historik vetëm me një krah politik. Kështu që në këtë moment ne e shohim shpresën tek opozita e bashkuar. Edhe për mu, opozita e bashkuar nuk thot PD, po të gjithë partitë politike që janë atje. Pavarësisht se këtu është kriju kjo ideja që dy partitë ma ka Shqipëria, Partitë Socialiste, Partitë Demokratike, nuk është mirë gjithë që është kështu. Unë kam shumë shpresë që kjo të ndryshoj, që fund fundit krijon edhe parti tjera me peshën e vetë reale, specifike, duhet të kenë bazë të interesave, të shtresave që ata përfaqësojnë. Fakti është që ne përfaqësojmë interesat e rreth 45% të popullatës. Nëse do arrijnë ata të na delegojnë, domethënë, votën e tyre, edhe jo kur vjen koha zgjedhjeve, mirë me agrarët në rregull jemi, sepse fund fundit ata janë agronom, ata na mbështesin e këtë diun. Por e jam ose po dëso pse se këto janë forca më të mëdha, ngeli po i soj, se nuk ka për të menuar asnjëherë asnjë nga ata më shumë se ne. Të them shumë sinqerisht sepse Partia Agrarmedaliste ka brenda gjithë vetë agronom, zootehnik, veteriner, ambientalist, ekonomist shumë të mirë. Shtu që do ishte mirë që ne të kishim peshën tonë specifike në përmjet të votës e qytetarëve shqiptarë. Nërkaq, Partia Demokratike ka vënë tekstin kohën e fundit të rëndësimit figurave që ishin larguar kohë më parë dhe njëkohësisht ka përmbyllur një proces që ka të bëjë me propozimin e kandidaturave që vinë nga anëtarët e saj, duke plotësuar të parimin një anëtar një votë. Si gjykoni ju gjithë të hapje dhe a do të funksionoj kështu edhe për Partinë Agrare Ambientaliste, pra do të ketë propozime nga baza për emrat e vetë? Atëherë, ne kaloj këtë dyta. Partia Agrare Ambientaliste është parti e vogël, parti alternative, kështu e mësu të thamë parti e vogël, edhe nuk është se këtu ka
ka shumë rendje ndaj Instagramit, atë që ne ta mbyllim. Përkundër ne jo hap, ne kemi katër dyrë kemi hapur. Se tek këtu kanë ende, ona kanë janë afruar njerëz, cilët kaluarën e tyre mund të kenë pas ke PS-ja, ke PD-ja, edhe ke parti tjera politike. Për shembull ne kohë fundit kemi zotin Malaj, i cili është një nga figurat kryesore të ish Partisë Socialiste, që kontribuon fuqishëm tek Partia Gramitaliste, edhe mund të kandidojë në një nga qarqet. Po se për këtë Partisë Demokratike, unë nuk kam si komentoj veprimet e tyre. Me gjithë një opinion mund të japë, se kundë fundit alatet e mi janë. Nëse e kanë realisht, këtë loj hapje dhe ishte shumë mirë. Unë preferoj edhe këshu bëjt të këpë aja, edhe do të bëja të njëtë gjë nëse do isha të Partia Demokratike, që ti hapja dyret realisht që njerëzit të ndjenin vetën të mënë në shpinë e tyre, ato që nga dhënë këtë i budhe dhe ato që duhet t'japin, kush do qofshin e ta? Janë apo s'janë dakord me shijet e mija, sepse partia është diçka më e madhe se një individ. Një individ nuk mund të përcaktoj se kush duhet t'jetë. Kush duhet të jetë tek partia. Pastaj Partia Demokratike për vetë fakti që është partia më e madhe në opozitë ka misionin e saj historik që duhet të bëjë në opozitë në sepse ajo është më bëtikosh, duhet ta bëjë pushtet. Edhe duhet shkelësh në një herë tek vetja për të arritë këtë lloj qëllimi i cili i shërben një domethënë një numër të madh njerëzish, jo vetëm atyre që janë krah opozitës, por fundit edhe atyre që shpresojnë në një alternativë të arshme politike. Përfundimisht do të thoja këte që nëse realisht është ashtu si thoni ju dhe unë i kom një gjuhë, këte duhet të thonë këto që merren direkt me strukturët e Partisë Demokratike, atëherë kjo është një gjë shumë e mirë. Edhe unë e kam thënë edhe në emisione tjera, ndoshta nuk jam të regu shumë, dhe më thënë, diskret po themi, sepse fundë unë kam një parti tjetër, po i kam futë fundë dhe atje. Nuk them që kam bokeq, kam thonë gjithmonë që nëse këta duhet të i pushtet, duhet të i bëthirje gjithë kontributorëve që të PD-s, bile dhe ata që janë, po themi, një shtres gri, cilët nuk janë një përzinë politikë. Dhe me sa duket kjo, duket të paktën formalisht, duket si kur po bëhet. Nëse realisht bëhet, kjo dhe jetë shumë. Marveshja e 5 qershorit, nëse do të sigurisht nëse do të marrë pastaj votat e nevojshme për të formalizuar. A e mbyll debatin për vjedhjen e votave? Jo, ky debat ka për të mbyllur asnjëherë, por gjithsesi ata janë munduar që të arnojnë diçka atje, siç është identifikimi biometrik i zgjidh te votimi familjar apo futjen e votave në kutinë e votimit, ndërtimin e një formati tjetër të KQZ-s, ku një nivel tjetë pikrisht me shqyrtimin e ankesave që mund të ketë dikush, pra ajo që e fanshme hapje e kutive të tashme me këte kundëri realizohet, rritja në dëshkimit për njerëzit cilit kapen duke vjedhë vota apo duke intimidu votusit, mënyrë e financimit partive politike e tjera, pra diçka realizohet, po asë njëherë nuk nëllë që mund të realizohet kjo nëse nuk ka një vullnet të mirë politik. Kjo e shoqërua gjithmonë me një farë emancipimit shoqërisë. Mere këtë loj kodi që i ke sot, mos i bëha zi loj arnimi, qërë në Zvicër. Zvicër bëha zjedhje, nuk ka për dhja një kërvate. Tu, mere boti kodin më të mirë zjedhore, mund që nëse ne nuk arrim të bindim njëri tjetër një nuk mund tjetohet këshu, duke vjedhë vota, orë fundit dhe vjedhë si koncept, gjënë? Po kjo e shoqëruar me një farë emancipimi që është njerëzit duhet kuptojnë që me 50.000 lek nuk mund shesësh 4 vjetë tjetë state. Kështu që unë menoj që është kriju një farë ambientin bytës, kjo farë dhe opozitës, me disa dhe prime ekstreme që ka bërë, u arrit kjoj ligji dekriminalizimit dhe po duket që ka dhënë dhe efekte e veta, ju shifni që shumë njerëz nga parlamentin, nga pushtetit vendonë janë largu pikrish për shka këti ligji. Dhe më dhënë, njerëzit që janë të lidhë me njerëz me rekorde kriminale, por rilevohen nga politika dhe nga mjedisi shoqërorë, kështu që po bëtë diçka më e vështirë kjo punë, ka një punë të shtuar të ndërkombëtarëve edhe një monitorim të tyre pikrisht për këte, sepse është bërë shumë i ndjeshëm ky fakt.
vjedhje e votave, dhe unë mendoj zgjedhja tashme parlamentare do jenë të pranueshme. Por nuk mund të them që do jenë perfekte, sepse ne duam shumë vjet që të arrim perfeksion si shoqëri. Kërkaj që kombëtarët kanë investuar edhe në reformën e drejtësi. Si e shikoni ju? Ka dhënë rezultate? Aty ka faktikisht një përpjekje të Ramës për të kapur disa momente të formimit të këtyre institucionet drejtësisë. Gjithsesi edhe me të kjetë që ka jo, unë nuk jam specialist faktikisht, nuk jam jurist, dëgjoj shumë element të opozitës që thonë reforma drejtësi u kap nga majoranca bindje nga Rama, por duke pas shumë besim denve e bëri faktikisht. Nga ndërkombëtarë, domos nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, cilët kanë monitoru formimin e këtyre institucioneve të drejtësisë, unë mendoj që gjithsesi drejtësia shqiptare duhet më mirë sa ka qenë, sepse kemi qenë domethënë drejtësi pa drejtësi. Këtu ka fakte edhe ngjarje që i lahtarisin njerëzit që jetonë në Shqipëri, jo më investitorët të kujë për të arë këtu. Që një mendoj që ka një farë pozitiviteti dhe kjo reformë drejtësi do t'japi efektet pozitive. A në nënkupton kjo edhe zgjedhjet e mira të të ndershme? Natyrisht ndihmon shumë, jashtë masa ndihmon, sepse nuk është më aq e lehtë që t'i japësh urdhër paktën spakut apo këtyre institucionet e tjera që kryonë brënda reformën drejtësi në përmjet kryeministrit, sepse ka një farë pavarësia. Shtu që kam mendimin që dohet shumë ma vështirë të ketë dikimin e vetë politika, majoranca, me një drejtësi të re, të dalë nga reformën drejtësi. Me gjitha të, unë ju tharë që segmentet saktuara janë mundu që t'i kapin, edhe unë nuk jam gjithë të them që dhe me thënë sa ka ngell në filtrin e këtyre, në rjetën e këtyre njëzve që jam su me pas pushtet përjeqëm, edhe sa ka kalu. Por ju thash që gjithë se si e përgjithshmja unë mendoj po të krasoj me të kalumen e shumë pozitive. Duke pas gjithë më besim që kjo më rektorat nga Shtetet Bashkuara të Amerikës. A do të këtë në listat e arshme Partia Verde në të liste edhe figura femërore? Është detyrim i ligjit, dhe më dhe në 30% duhet tjetë në femëra, faktikisht nuk është se jemi aty ku duhet, sepse, si që thash, kjo është një parti qështje, që merë problemet agrarën e metaliste, njëzit që afronën të këne nuk janë shumë të gjinisë femërore, me gjitha ne jemi mënu, e kemi një të metë këte, po jemi mënu që të afronën shumë kodë e fundit, edhe kjo mbetet për të parë. Natyrisht, si thua, ajo dëshira ime edhe e kryesisë me cilët ne jemi taku rreth një muaj për para, parasysh se tashmë nuk ka vlerë pa marrur reforma zgjedhore, është që të kemi, domethënë, jo vetëm në listat cilat janë detyrime ligjore pra 30%, por të kemi edhe në kryet listave, sepse dihet që pavarësisht se mund të jetë sistemi, me listat hapura ku një të edhe cakto kryetari, apo me listat mbyllura, partitë e vogla ka një sistem majoritar, pra dhe luftoj pari, ja themi i dyti, si erët për sta janë për të cu listën. Që që për të bërë, për të pas të listën me 30%, pa të shumë dobëjmë, sepse të dërim ligje, por o gjithë kemi edhe në kryet listës njërës e gjimis femore. Ne jemi të hapur, edhe kjo intervjis që bënë ju, dhe më thënë, mjepë mundësin që të bëjë thire, që kemi dëshirë që femra të spikatura në fushat e tyre të mund t'je në kryet listave në qaqet e dyrën Shqipëris, po jo në Durrës, në Durrës dhe e vetë. Dhe se fundi ju do të përfajsoni Durrësin në tjerë? Durrës dhe e vetë në partinë e kramitalisë, si do që i t'vi puna, t'je listat tapra, listat mbyllura, nuk do preferoj e t'i isha listat e PD-së. Unë kam hynë listat e PD-së herën që kaloj përshkak të marveshës 2017-ës Basha Rama nuk u registrun partit politike në KQS, se s'pati kohë dhe u detyrua ku nuk i lista PD-së. Pra ishte një vendim i detyruar dhe jo i imi, por
me dëshirë nuk dëshiroja, nuk dëshiroja edhe për shkakun që unë ju thash. Fund fundit unë vi nga një parti e majtë. Pavarësisht unë kam qenë deputet i pavarur i mbështetur nga Partia Socialiste, por nuk mund të them që unë jam i djathtë si natyrë, kështu që pavarësisht nga natyrë që unë sot jam në alianzën e Partisë Demokratike, pra unë kam si më thënë profilin tim. Edhe do dëshiroja të paktën këtu Durrës se ke njerëz plot që nëpër Shqipëri thonë që ky ka ikë sa nek, ne ku ka burrni etj, po të paktën këtu që ma di burrnin. Unë duhet përfaqësoj veten tim edhe njerëzit që mendojnë si unë. Që po thash po, them po, po thash to, them jo, them jo. Edhe menoj që këtu duke qenë kjo parti që unë përfaqësoj e kanë shumë më të lehtë me majtë fjalën e dhënë, sa atje jemi futë një listë tjetër. Se si do qofte, po të dalësh nëse me listën e Partisë Demokratike, e detyruar moralisht, mot a mot zbatosh programin Partisë Demokratike dhe të bësh atë që thotë Partia Demokratike. Po të jemi këtu, kemi një farë, do më thonë, integriteti, s'po thejmë pavarësie, sepse moralisht edhe koalicionit tjep një farë vartësie, por një farë integriteti. Përndaj, unë do kandidojnë në kryet listë partisë agrarë dhe listën në qakun e Durrësit. Kjo në kuptonë që do garoj vetë me partia agrarë dhe listë dhe do... Jo, nëse do jetë kërë sistem, do garojt në aleansë me partinë, me opozitën e bashkuar, si që sistemi, sepse pare i herë s'kemi sepse t'jemi në dyshë, se kemi 7 vjetë që rrimë në një aleansë, edhe dyta dhe prasjoj pragmatisë, se ngrijet numri votëve nëse dhe në vetë. Kusë nëse bëtë, bëhen ato deformimet diversioniste t'i do bërë, ama, pas taj, aja ty do të bëjnë intervjistë jetë, se nuk e disë të bërë. Nëse ju vjen një ofertë me partia socialiste? Të me thonë që... Për koalicion, gjithë? Ja, ja, ja. Ska kuptim, nuk ka kuptim, pse duhet dhe bëjt? Me që ju sa që jeni më shumë një partia majtë? Ja, nuk... Ashtu është si historik, partia agrarë dhe listës që qëndës majtë. Po kjo nuk do të thotë që është i lindja e majtë. Jo, partia socialiste, jo rilindja. Po ska, me... Po ska, po ti që socialiste, edhe mund të amenoshe këtë punë. Me i linden, ja, po kështë ka, si po gjeshë mërije me të majtën. Kë vetëm i ka zaptu. Duhet të liroj që këtë majtët atje, që këtë majtë sa duhet që nuk janë me i linden.